cașcula goș, dă-mi ti vrima. Bandi, dandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Adă ciumă și tapolau, comarița vien vântau. Bandi, dandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Mirë mbrëma! Mirë mbrëma, mirë mbrëma, të dashur miq, ja që i takohemi në të shtunën me buqetën tonë të humorit. E shumë të lumtur edhe në këtë të shtunë si gjithmonë. Ne jemi një popull që ka plot ngjarje popullore. Prodhojmë ngjarje. Prodhojmë shumë ngjarje, po dhe nëse s'ka agoni ne i prodhojmë vetë. Po pikërisht. Vetë, kështu që jemi, nuk e kemi problem fare. Jemi një popull kreativ, krijues. Sigurisht, dhe kemi ndihmën të çmtojmë edhe lëndën tonë. Kemi më E kemi më të lehtë. E kemi shumë më të lehtë. E qeshura tek ne nuk ka nevojë të kërkohet sepse sa del në rrugë direkt. Është gati. Mirë, po vim edhe pas një javë fikse nga zgjedhjet vendore. Zgjedhjet për shtetit lokal, goni ti votove? Së pari, faleminderit për ftesën, Inger, është një kënaqësi veçantë, unë ndjej detyrim moral dhe profesional që natyrisht i përgjigjem ftesave. Fal, ti dëgjove që unë thash kemi të ftuar sonte Agron Llakaj, s'as ftova, s'të prezantova. Po, ke shumë të drejtë. Në parim ke shumë të drejtë, se njeriu flet atë që dëgjon, por unë thjesht duke më pyetur ti, a votove Goni, unë kuptova që ti kërkon nga unë të të bëj një lloj analize për zgjedhjet. Përfundimisht, Inger. Për fundimisht, duke parë të rësinë e marrëdhënieve politike, ose më sakt, shoqëria jo, në mënyrë se si i pret dhe i përcjell zhvillimet politike, zgjedhjet, kam dalë në përfundimin. Siç është një shprehje që rëndom përdoret. Në një fshat ku këndojnë shumë gjela, mëngjesi vonon të vi. A? Të përqejo? Të përqejo shumë, e kuptoj. Po, sepse ne kemi shprehje, ne, aktorët e humorit, themi qeshu palaç o qeshu se shpirti e bise qeq. Por ka shprehje dhe shprehje. Dhe në të gjithën kur e shikoj kështu, tamam më vjen në mendje novela e famshme e Kadares, Viti i mbrafsht. Në qofë se nuk e ke lexuar, lexoje. Pra, është një shoqëri ku nuk merr vesh i pari të dytin. Yra, byra dhe më vjen keq edhe pse pas 30 vjetësh ne përsëri kështu vazhdojmë të jemi. Por siç e ka thënë edhe Udhëheqësi i Madh, nalt madhënia e tij, mbreti i parë i shqiptarëve Edi Rama, çfarë fituan shqiptarët? Në rokën. E së bukur. Dhe sa bukur të ngëllon nga goja e ti. E një dhe isi. Urdo. Urdo. Pa problem. Fol Inger, unë prandaj jam këtu. Të iluminoj. Se kuptoj në nocë roku që është. Se dëgjoj dhe dira më shumë. Oke, ti ti që është nocë roku. Falë, po, këtë unë. Do të apikturoj apo të të shpjegoj? Po, da një më vashti. O, për shambo, dëgjoj më i. E kupton se si ndërtojnë modelit. E kuptoj. Në qofë se deri dje shqiptarët të cilët vrapojnë për të larguar nga Shqipëria. Nga Shqipëria. O, por në Evropë, apo në Amerikë, pra e para ishte lotaria amerikane, kurse më vonë filloj bigu, apo dhe spektaklit e tjera. Pra njëri, apo e jere, kërkon të promovohet. Dari, ke par njërzit? Djem që luer kokën si Luizi, sepse është modeli, atje i mbajësit, të bëjsh i famshëm si Luizi. Po mirë, po qa bëri kë Luizi që u bëj famshëm, Morgan? Po dhe jo, se gjithmon më ke thënë që shikon Goni në primet punës, a rjetë, po jo, më Inger, nuk është kështu. Të bëjsh i famshëm duke më rëzbër asgjë, edhe kjo është filozofi. Dhe ti nuk arim do të menagjër, do të më vetën. Dhe në rrugë e thotor, qa kam bërë që më duan ka shumë. Po sepse duhet kuptosh ka gjë. Në vëndin tim, në vëndin tënë, një i qmëndur gjithë i qmënd, dhe pak a shumë kështu dalit i gjithë. Pa ndaj dhe në thonë ne që i shqiptarët ashtu edhe plot nga këto. Pa të bje telefonin duke? Telefonin. Më falë. Ska gjë. O, bo, bo. Qaka? Pra, këmë ka marrë një 4-5 herë në telefon dhe rita një dhe është kjo që fitoj bashkine me Maliajt i... Po mirë, qaka, kjo a fitoj? Ashtë i beri i Brejshës, me Malia i Stalingrad, i e keve para, fitoj. Mirë, qa kërkon kjo, saj? Po qa kërkon kjo tani, thot, fitova unë, thot, po pse fitova, më thot. Po që ka të gjuar që ta e dirama, kush do votoj atë të tjere, do fitoj në atë srokun. A, tani e kupto? O pra, kush voton të kundër socialistëve, do fitoj në atë srokun. Pra, në këtë rast edhe, e kuptove, tani e sjaruam që atë srokun, po vazhdo të par do... O, zodi van, nuk e di, nuk e di se kemi në sërsonde, po do të vazhdojmë me Berishën. Doktor Berisha ka konferencë për shtyp me sekretaren e ti, thethe. Më përqeu. Kanë konferencë. Tani, tha, fillon revolucioni. Tani fillon. Mos, bine, civile, është një. Shiko, se është shumë rëndësishme të kuptosh që edhe kur humbet, ta ndjesh me fitore. Me fitore? E, po. Shtë ndjeha.
E humbe Shkodër Iger. E humbe, doktore. E humbe Iger. E humbe, mos u mërzit, e humbe. Djekim doktor Berisha. Më thithi. Më thithi. Çka? Letari, një beri. Ua bani kështu. Pas ta kishte me të kesh bre, e kishte fëkërpsion, ja, si kuptati këtë gjë? Kuptoj, po është gabit, është lapsus. E, për ta e shëti bërë. Rumba, të thë. E di. E rumba Shkodrë, të thë. E hu me lëfka, e hu. E rumba. E hu me lëfka. Për më su bësha shpesimiste, për se ke fitu pukën. Për të hu me Shkodrë, për ke fitu pukën. Pukën e ke fitu e. Pukër! Po puka ka një kongë! Puka si Tirona, puka si Tirona, puka si Tirona, lale! A pse puka si Tirona? Puka si Tirona! Unë e di puka si Tirona, nuk ka si Tirona! Puka me berish, pete! Shkëdran të ahenet heshin zezat e ulinit me atë... Absolutisht! E diramën, se ka përbashit për hunë që aja të fitore, dio! Ditët më të qia për Shkodrën të arivin! Humbë liri, demokracin, dimensionet humare njërzore. E humbë a Shkodrën, të të. E humbë, e humbë, e bish. Po trëpojen, si ma morë trëpojen? Po trëpojen, të të. Po ta fëtën. Trëpojen. E të të humbë në trëpojen. Po është ashtu, o si të të fërken shpatlën, ato t'i lesh ashtu, të shesin dërën e të fesin kamrapa. Ashtu ashtu. Në fakt. Në fakt e Berisht nuk është se kam pas në faj, se për para kishte zonorama. Nena me ti vetëm për bërë. E, mëjtëthe, mëjtëthe. Po kamzër, mëjtëthe. Po kamzër, mëjtëthe. Po si me huma kamzër, mëjtëthe. E home. E, mëjtëthe. E home. Na fëti gjelali shëti. Gjelali. Po të tha gjelali lishin her, ledhve hamun. Të se vune e na fëti na. Po si shëtë dërshme. Jo se shi zhvillova primarët unë. Jo tani, të lutem shu tani. Edhe Luqi, në Elbasan, se kam, e kam i latim. Jo të kam përdi, jo nuk tani. Po shati bëjmë Luqi. Po bëjmë dhe Elbasanit. E humë, Elbasanin e humë. E humë, më të humë. E humë, në gjata, përte më se bëjmë shash marake, bu. Se vërte, humë Elbasanin për më sharo se ke fitu Stalingradin e Shqipëris. Stalingradin? Për si? Kush e Stalingradin? Me Malia i. Pse, ka fitu me Malia i? Për si, ka fitu me Malia i. E fitove me Malia. Ku bje me Malia? Te pa është ka ju. Po, e fitu me Malia? E fitu. Po, si e fitu me Malia? Me Malia në gjata e me Shkodrën, na e feti a Luizi. Luizi, si më vje... Luizi! Gjithë Big Bardhin, vetëm tëtë ka përmend. Sa dëli, na feti Becin. Sa ishte Big Brother, vetëm muë më bandë të gojë. Po... Dëli në feti Becin, që ishtë në bëjmë të hajë? Kurse me Malina... Për të faqet zes, për tup të vetë. Luiz. Lekse. Po me Malina, si e fitova me Malina? Me Malina, e ke bërë... E papritu ishte kjo. Me Malina, Birish, e ke bërë kështë shpia Grand Lax. Pa qefë, shëtë. Me... A gëri... Që? Shkruj. Pa. Sa të vim pushtet? Sa të vi... Pushtet? Vi... Pushtet? Në pusht. A grëllakaj? Det. Do të baj guvernatorët për gjithë shëm jugët. A grëllë shumë falimderit. Falimderit që në nërkes. Falimderit. U bërë demokrat. Bravo. Shati bërë të rëbërish. Njëta, e mëse vritë me... Dojë të eshë entuziasë. Se unë e këmë këmë këtë, vala. Di si jëmë bërë. Jo këshu në ekranë, se jam vetën unë. Jëmë bërë si me më raftën së ndurim, o. Për te... Shtërëngohu, rëdretajnë, se kanë ardhë gazetarë, se dhe fillen në intervista. Por që të themi gazetarëve?
Kisha të thushta e mështu tërblë. Si kur ke hum radhë vëshera, që shu ke thonë kur ke hum, dhe thushta e. Kisë kemi hum. Ashtë ke hum ashtë me? Kisë kemi hum, ka ka. Kisë kemi hum, pa. Ashtë ashtu ishtë. Redret të hajnë se kanë ardhë, redret. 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 Për e bre drejtë që më qasi si të dalë është televizor. Ma shesh, ma shesh, ka më shesh. E, më më shko drejtë. E, më më lefka i me humë. Më drejtë, se ke. Atëherë, të ndiruar gazetar, kujdo që ndodheni, kujdo që shkruani e kujdo që bëni. Jemi mbledhur sot në këtë kronik për shtipje. Konferencë për shtipje. Në fatë, në këtë konferencë për shtipje. Me fatkeqësinë e fundit këti kombi. Urdhre? A se të rëti të thënë me të fatkeqësinë e fundit? Unë? Ta në sënë të rëzijë, Bilës. Të ishtë ashtë fatkeqësia e madhe, Bilës. Unë, du, tre, Pra, pa unë burkon e shkuar. Fjalla për... Doktor, profesor. Doktor, doktor profesor. Gjigandit e erodit. Këndrebeu, kove moderne. Gjigandit e erodit. Shkulli Babilonis. Kulla di e feld, kulla di papel. Papel. Të të kërru... Për së mdel, më së mdel, që të... Qënë për tani? Kuta shë? Hasë të të ratim të tjelis! Me gjigandin e rodi profesor doktor Sali. Piru e piri. Pirën e mpirit. E pil. E pil. Jun Cezari i Rumani. I Roms. Roma. Ashtu. Ashtu. Doktor profesor shkëllqesien. A, doktor profesor shkëllqesia këti profesor Sali Berish. Fërta e fjalla për të sësën fërma. Ndëru e zonja zëpi gazetar. E birish, ka e të zonja zëtri, mësë një gazetar ka të zonja. Po, konferet për shtipë, shumë fitëm. A të kërështë të tenis. Tete! Nuk dërë zërë mund, e, budalaq. Me thosë a liberisha muë. E di. E pa. E hu me lef kata. Zonja zëtri gazetar dhe gazetar, që jeni sot në këty përbalje konferet për shtipë. Kam kraqësine veçantë që deklaroj se kjo vjedhje barbare, masive, me votat, me diri dhe drejtat e njeriut, me të drejtës dhe të sublime tujnë, me fjalë ashtë një përdosje. Kriminelli, Edvi Rama dhe kësarade vëdhisis deshqaji. Por kjo nuk shënon humbjen tonë. Kjo është dita jo në filimit të revolucionit, e revolucionit pa këthim, e mos bindje civile, se ne, vërtet, por kemi fitue pukën, kavallë, kuqovën. Kuqovë, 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 në hikë për 20 vota, a, Berisha, 23 vota në hikë. Por kemi fitue kështjelën e demokracisë, Stalingradin modern, me valijaj, me valijaj, me valijaj. Bravo i qëpë, jakësu, qëpë jo të ki urdhërë. Përshëndetje, Zoti Berisha. Përshëndetje ju. Ervin Tarafuqi nga Kanali 7. Për urdhëm, Tarafuqi. Tani që umët Kalane Veriut, qytetin e Shkodrës, nga informacionet marra nga baza e Partisë Demokratike, është kërkuar dërheqja juaj. Urdhëm? O të thaftë gëja, të thaftë. Qa dërheqja kërka teme? Të dhëtë përdhësi që të mshelish komplet demokracinë, për se t'hi ke ki ku ka e ma për dë. Ska ma për dë. Dizëti, zëti dhe gjithë tjerë. Unë do t'japë dorheqen atjere kur dikush shikon veshin e vetë pa pasyur. Për, ska, nuk dorheqen, po s'a liberi shumë nga budala. E kuptoj apo jo? E kuptoj apo jo? E kuptoj, doktor, po kush po pytë po për ju, doktor? Si tha e mërë, si tha e? Po kush të të me gazetar leshi, e mërë dhe ashtë? Qëro jashtë? Hajtë, gjithë të gjithë për jashtë, ka më piti, s'ka më piti, e mbilim, hajde, për jashtë. Bare mirë. Hajde. Se se. Na shmanën ta, vinë vetëm provokojnë, na provokojnë ka nevrat, shëllpsini. Se se. Si të duka? Si më duke? Fitimtarë si gjithmonë. E hu më shkonë. E hu më ndefke. Se tanë sot shumë të lumtur sepse kanë ekskursion. Profesori Ture ju ka organizuar një udhëtim në Romën e Bukur. Janë bërë të gjitha përgatitjet, janë mbledhur të gjithë lekët nxënës më nxënës, por a do të shkojnë, si do të kalojnë në Romë? E ndjekim tani tek nxënësit.
Jona, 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 piu, Jona, Jona. Dini që kur vendos ku ekskursioni për Roma, po... Jo. Në datë ndonjë gjë. Po tamam, re file, tamam, se paguam gjithë ato lekë, e disi më tha mami, "Kek lekë sa morë ti, tha, ja 10 ditë punë atje në Ulenjë." Tha. Ti tani. Kam pak 400 euro. 400 euro kemi dhon. Jo, më fare. Ta dim të paktën. Po ti s'do vish më? Ku? Në Romë. Jo. Si më jo? Tire. Mua më tha babi 400 euro po të kisha unë martohesha prapë me të tem. Ço po flok? Ço nuk janë matuar ata? Jo, janë matuar. Po këtë erë kanë qefë të naftojnë dhe në fëmive me që si shim të e parë. U zda, miro ka bajtë në mërë. E, o klasa, pa. Po që do bëjmë tani, do ikim apo jo? Duket se ky profesor i ka dalë nga mëndja fare. Ka jo, si pas ka dalë nga mëndja, nuk ka mundësi si ti dalë nga mëndja. Sepse me shpenzime tona do vi profesori, ka të gjitha të paguaj të mëra. Akomodimin, fjetjen, ushqimin... Biletën e avionit... Gjitha më... Po, flitë pra o gëtë, so, se këtë s'kemi vënë presidentin e shkollës, edhe unë 400 euro me zio mirë që kishim këto lekte fushatës, se... Se kisha përpërti jo, për marë. Fakt, unë kam... Merëm, jam presidenti shkollës, merëm me problemet e shkollës, jo jashtë saj. Yeah. Aha, po pritëm nga gëtë, ne, do ngellemi këtu. Ngellemi këtu. Unë po ja fusë qikë gjumit, po erdi profesorit... Ja mu një pa në jasyta Ja, ja mimo Hema, ullën i Flëmte ajo ditë Si e kini mendje sot? Për lom, për lom Po jak mundim ka liqeni, se është e si ka e mirë Liqeni Po ka liqeni, po ku? Për nga liqeni, profesor, po, për ekskursionin sa u bëha, po Për që ekskursion? Për në Rom Në Rom Për në Rom Në Rom, më? Po kur do ikni në Rom, ju? Po, po, të donacionë ju, profesor, të anam do të të lekët. Dikjo, qonin kem si klas të ashi, përqafoni njëri tjetrin, edhe zoni, a, sa pa faqë jemi në si klasë, more. U përfor, jemi shumë pa faqë. Zdo ikim ne? Ku ti ikim? Në Romë, pra. Dikjo tani, unë vajta ishte një agjensi turistike këtu. Po. Edhe thash, ne ikim që ikim në Itali. Po kupton? Thash, pse mos shikojmë dhe disa qytete tjera si Torino, Veronën, Bolonjën, po, thash. Shumë mirë. Po, shumë bukur. Milano është më e bukur. Bravo. Ja për të dashur Milano, sa ti është, kush është atje? Profe, do të shkoj në Milano? Ti ka ajo San Siro që luajnë top ata. Profesor, në Milano re file. Në Milano. Pa më së Milano re, Milan i madh, Inter i madh, do vëmë në San Siro, do të shkojmë ndesje re file. Profe, ore. Qyteti i modës Milano, do shkojmë atje? Ashtu, di, do shkojmë Milano. Vezi po presi. Në Milano dhe u dha San Siro, ajo më kujtua. Vajta atje, un sa do vjen agjencia, ishte një kështu me basta atje. Ja vura Të leket Milani. Leket tonare! Qarë duare, filo? Leket tonare! Përvëlluam. A, që kesh me erdi sa, a që mërzita të me shikoni. Po ta një profesor së do të... Dhe pa i kalam, ala. Ibi pare pa fatë. E pa ju të rinjojni, do dini, do vini në Romë, ta një amat. A profesor e 400 euro! Me ndova për mirë, po e them. Edhe thash, me këtë rast, po ta zini ma të bazë, do shikonim jo Torino, do shikonim ma të sheshin me pulumba, si quet, më falve, ti tani Do shikonim atë sheshi me pëllumba atje, pasaj do shikonim pizza duomo. Pizza? Pizza? Dhe ti, ajo është pizza. Ka pizza ka dalë pjaca e bri. Në profesorit më të shi. Edhe këshu do ishim kinalqë. O s'ko edhe i qini pa fate, s'kemi qime... O pra pa fate, pa fate që brejtej, profesor, se marrë vesh fare tani. Këtë di tani si të themun të... Po si të ja bëjmë? Dëgjota shi si të ja bëjmë. Ne do të bëjmë me mënyra alternative tash. A do këtë cikëtu? Si me mënyra alternative, a do iki me traget? Ta tregon profesori, a do këtë cikëtu? Profesor, se ishin lek fushata, ato i kësha fitu me djerës. Unë u përpojnë për mirë, të shikonin Torinon, të shikonin Bolonjën, të shikonin Venecia. Ajo tani nuk desh, të qana për... Vaskale, oqë, ego, dhe si fono, dhe si fono, ego thëllë në pao s'di Roma, Na pao e që së koloseo, na vlepo t'i spetres, gurat ati, t'i sikoj gurat. Na falje shqipti. Tua t'i sikoj gurat, t'i prej gurat ati, se përra kalo. Ika një gushtet, ika një gushtet. Dhe jene të e cire. Për tregon, jenë si vere qik në Roma ati ati? Ku ta vej, profesor? Mere në Roma, po tem, na jo si qëta ndërtesa që bërnë ata me karot. Koloseo? E, mere në koloseo. Profesor, më në pagujtëm për të pa Romën, për të prekur historin, për të ndirë gurat e Romës. Jo ta shikoj me video projekto. Qar do tja? E, mere në gurin e kujtë. Qar dushim ka guri i malit gramozit dhe se kime me gurin e Romës? Po ja, gura, i gura, godite. Së është gura. Qarke, godite të qosh urmën. Po se në Romë si japën, e ju, jak shumë dhe në Romë. Profesor, e li... E, e për folti. Ne do ikim tani në Romë? A shi direkt,
Ika, unë miru pafshim. Ku shkallë, janë? Pësë kam paguar le këtë unë. E më përndaj sa shumë në dilë të logaria mangët, ore. Hajtë së dovesh me gjusëm shvimi ti. Vere më romë ti, a u se ke gjohë. Po, ja, profesor. Ja, në romë. I, di qenë nga Italia si ashteti. Ore, e di qini me fatë juve, për? Po në Veromën në kohën tonë shikoni me atje mos si qesha globi, edhe na vinte gishtin ai profesori me gisht, edhe kështu i gisht të trashaj. Se shikoni në Veromën, çu veprov juve. Po fati po që keni projektor, më shikoni, ja sigurinë në Romë tash. Ua. Kjo është ajo, ëh? Tamam ti ashtetit. A më ju pëlqen apo jo? Jo, Roma ja shtetit është. Ëh? Tash. Ju pëlqen të rim këtu apo të vazhdojmë ta ndrojmë Koloseun, të ikim. Se ku do na çosh profesor? Të ikim në një qytet tjetër. Apo jo, Kenzi? Profesor, të flasim dy fjalë për Koloseun apo? Po. Atëri Koloseu është amfiteatri më i madh në të gjitha kohërat, është bashkimi i dy amfiteatrave nga inxhinierët e kohës, prandaj u quhet Koloseu. Mund të themi që kapaciteti i saj arrinte deri nga 50 deri në 80 mijë njerëz që i merrte dhe është futur në një nga 7 mrekullitë e botës. Bravo, faleminderit. Po, ku po lufta me gladiator edhe me kafshë egra. Kaloj, Gemso. Profesor, tani do të shkojmë në Vatikan, në Piazza Spagna, po në Fontana di Trevi. Fontana di Trevi. Fontana di Trevi do të ishte interesante për të shkuar. Po, po. Fontana di Trevi. Sa e bukur. Mos të shojë Pelgaçja, më që hedh këtu lekët mbrapa. Po, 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 ja. U që të plotësohet dëshira. Bëj një foto, Rona, bëj një foto. Aman me te, do i lek këtu se kemi lënë leshtën për baste. Profesor, ja, kjo është Fontana di Trevi. Mendoj të ky pellgu me ujë, njerëzit që hedhin ndonjë lek, kush hedh një monedh, mund të ketë një kthim përsëri në Rom. Kush hedh dy monedha, mund të ketë një dashuri të re, ndërsa kush hedh tre monedha, mund të ketë një martesë. Ti ti bëjmë jonës një foto ke Fontana. Ketsi më fal. Po profesori, sa monedha duhet të hedh atje që të zer s'ke dinën? Nuk e di ti se. Po ti këto mëson, ti çfarë mëson ti? Po ti këto mëson, ti ti di. Po sa monedha, 1 2 3 4 5 6 7. Kemi të qoni i vën tjetër. 400 euro profe me pa nga projektorit tani. Ori me se ini me fatë. Vetëm e nendo. E daskale, na qove ku na qove, nuk na qove një dziro në Athina, re file. Ato tora, bejleri, volë është shqipti se më të fende. Profesor, e në greqish më fende. Profesor, kjo është e pa dritë. Unë do vete të ankojmë të dritori për këtu që nga kemë. Dritori ka dy ditë sapë, telefonin fare. Se? Po do vite me atat maturës, në Spanjë. Ja vuri tërleket, ja vuri këti realit, matit. A i nuk vuri asë golgon, që bas golgon. Êshtë një shduku, nuk e shikon njeri. Ore, një me fatë, ata s'kan asë projektor, ju të faktër e shikonin projektor. Po t'i gjoni o profesori, t'i gjoni, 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 t'i Qesi ka shumë qmëriti. Nëse ka të kërë bëllë latë. Po le të ketë me ua. Po mjaf me të hengër të mërë, tja se ka njerëz rotu kërë. Po regulojë më i qesh me qesh. Kemi mjaf bolë, he. Po këshu bëndo të herë me anë, bëjmë foto, ja u dërgojnë fëmive. Ke he, se në përshkojnë zirë. Dale për dale. Qupa nga Italia. Qupa. Ciao. Bene të bëftë nëna. Ha? Ja me mija sorella nëna a nënë. Foli, foli qikë të foli. Qao, të bëfte me me, qao. Mirë, mirë të tërë, bafankullë. Qarë tua, mene, qarë tua. Bafankullë. Po mja me qështë kjo bafankullë. Po vëti vetë par djetë në i më theo, a ne bafankullë. Po kur smerë vej shake, të kam thënë një qile, la lingua italiana e bena manon e facile për ty. Ma, ka që di, ka, laftë të mirë për poqa. Zemër, bësja vere, nëna nësë. Moja të karinkën e vogën, si ka në nxevo, mi të copim. E ka gërtë morte ati. E me të të përmesëm e përpës. Po të vogën e të tuaj, që është kjo? Kanarina, kanarina. Kanarina, kanarina, thoto, jo kanarina. Ciao. Ciao, du më vëtë nëna. Me mua e ke. Me mua. Na, përshëndet e qubërme. Ciao. Ciao, ciao. Bye, happy birthday, happy birthday, du më vëtë me me. Qari thua me anë, qari thua, baby birthday. Po që shka happy birthday, me? Happy birthday do me thënë... Razuara ditë lidjen, ashtë inglishtë. Ashtu, e? Je vetëm zotrote. E, ku i ka shokët?
Ja do të takime me Zotin, do. Luaj në parajës, luaj domino. Pa shku, e? Po përse nuk shkuen të loqër e të shokët? Po të masha Allah që nge, ta nga për domino. Po, masha, masha, dhe nësaj rrugët. Po, në vetë, kur të bëj apeli, në Zotin do iki dhe unë. Pa shku, e? Ka shkrujtura ju lartë, men. Nga të kemi i Zotrote? Unë që thoni juve jam nga Gjirokastra, nga Zagoria në qësë. Ua, Zagoria! Ja, ku e kemer unë i vesh. Nga Zagoria më djallë. Nga Zagoria, ja. E me i tova, unë se i qinosur që nge kështu. Mirë, falemiterit, si jeni. I qinosur, do më dhe një reguluar. Qabere, qabere, smire jemi edhe ne. Po nuk të pjeta, vëlla, nuk të pjeta kështje. E dhja që do më pjësit edhe ju edhe ua thashin pari. Po, unë, po nga Zagoria, nga je, gjanë, nga je. Unë që thua ti, jam nga Topova. Nga Topova. Edhe më quajnë Dhimosten Qibari. Dhimoste, unë, Zotrote, jam bi nga Vithuqi. Vithuqare, po. Dhe nuse në Doshnic, në qovë se e di. E... Doshnica, njitë është lartë, në shtevë, në konë, kështë... Po mjame me këto lësira, ti di shpita, lërë dhe shizdo do preme te. Me më se në Zagoria, po se kemi shokë, u. Unë që thua ti, kam jetuar 50 vjetë në Ameriqi. Edhe vendosa tani... Në Amerikë. Edhe vendosa tani në pleqëri, të këthejmë këtu në vëndin ti. Po... Këtë qupën, djallën këtu, këke, e këri. Vetëm jamë. Tani për tani do me thë. E, po tani për tani, po thot dhe aneja, se do ke shokat je plotësa do të dhe. Mu ke bërë në Ameriki? Mu ke bërë? Do të thomë, se dëgjojnë. Unë që thua ti, kam një jetë që kam punuar hotel manager. Manager o hotel, pao, pao. Ke qënë këshu me ushtrinë, gjenjerë. Jo. Që të të thërë, o të tati? Unë kam qënë menagjerë, moje menagjerë, do me thënë, si ti për drejtuesi, më kuptono. Kisha në vete 120 vete. E zeza, 120 vete, po si imba e në vete, moje. Po mja, mja, në që një këto pyrë dhe buda lapë. Po që kamë? Po s'ka qenë thasë me rërë që i mba ndë përsi përë. E ka lëqime përë. Ka qenë manageri që i drejton të në përpunat të në. E mora dhe. Right. Me që ato të ashtyjnë që këtu? E mja me këto pyëtë. Si që shtyjnë të tjerë, të ashtyjnë dhe kërë. Ma që ka ti do të bjesë në syti? Do të fletë shki. Hajte, folë, folë me, folë, folë me, folë. Folë me, shushke drejqit. Me shtu kurin. Ora që thua ti, rina i palati atje teja. A i që është me të kuqe edhe i bardhë në të verë. Përkoj edhe numin e derës të shtë. No, bisa. E, që kemi afer. Nemi Petroninse të dyja. Rim në Petronini, ati e kemi shpia. Po, unë kam qenë pedagoge në liceu në Korshë. Afro, mande, afro. E me qketu. E me është karonë, hella, po. Qa rime, po bëmë. E me ty e që mua betin a i. Ja, ta shi. U bashkë më kurbani që... Pasaj dola në pension dhe... Mere me këta, shaqëroj këta. E, kopta. Të bëmë të... Ta kënë pësoj se muzike. I ka frinë gërnetës në aposhtë edhe në lartë. E me mjata, shumjati. U bashkë më kurbani më bakë zarë. Po këtu me qëfar do të mereni? Unë që thua ti, mere me folklorë. U folklorë? E, mbledhë poezi, vargje, poema... Nga këto të popullit. Po. Edhe si do mosë, Zotrote, mere me folklorin e Zagorijes. E, të gjitha të bejtet e dakë. Të dolin e temë, të shkja. Të gjitha të i bledhë, vargje, të ka qëruar populli, i bledhë që të gjitha. Edhe të botoj një libër me ato. Të shetë që libra. Të shetë, të shetë. U do t'i bledhë ato t'i ngele në popë. O, të jenë edhe ka folklorin Zagorijet. Se jemi në një anë, se që nuk e di, që të bindesh të mamë, në ande, kemi zakone, kemi këngje, bete të bukra shumë. Pa ka shumë rësoj. Në të populloret, për beqin dasmat, për dërë. Tani, a mandë të keqen, mos në banë mandë do një vargë, do një bete nga to se më ndimonë shumë, ti qkruaj. E, po, ka që nuk di, ti 50 në Ameriki i ka ruar zakonet. E, po, dhe hanë. Po, përbidhëshim në përdasma, kësiste, gazi dhe areja. E, mja. Beshin krushit bashme si kur benin luf. E, me mja të. Kur vinte e djali ati, kuptor, këndon të pala e djali. Hide e valen shtruaro, kokë karpuzi motreso. I dhe gjim pale nuzes,
Mama, urma ma levdore di dar ka to ta sho. Pa. E me ka pas galat të madhe shku. Po ti e fix, sa si na në tona. Pa po fix, ma fix. Ja, ti u ledzoj një aty nga këto. Kena ato tonat, ke? Po, po, i ka prirë këto në blok. Ja, doli Sofie Gjitonit, doli shoka maj balkonit. O, bo, bo, gjbej aty nga një balkon. Na u bën dy. Va, sa e bukur, kjo shumë e bukur dhe e gjetur si figur. Dy balkone, ane, kupton? Si me dy balkone, me budalash, nuk e kupton për që balkone për fjallë. Kupton? Taman, taman, mashtur. Na të ledzoj edhe një tjatër, na, na. Deza ato. Na të male mbi qajupë, si të bardha si kalupë, po dëma më njërën të të ndukë, mos ki frikë se s'na këputë. Ula, no. Leri, leri se nga t'i gjinë rove. E me mjati, dhe që zë u kërnaqëm. Të përqenë ty me? Të goditura. Hale, unju të përqenë ty, unju aty, kërnaqëm. Të goditura. Të goditura shumë. Edhe krajina jonë ka shumë të tila. E di. Nga Kolonja jam. Nga Kolonja, pa. Gjerdani që ke në gushet është ngof, të po mos të mbytë, se të kam si të dy sytë. Si të dy sytë në balë, si nëna që ka në një djallë. Ja, të regove, ti po është nga Kolonja, po fletë për falëshkor një Zagoris. E me mirë, ti anë, s'di në një gjithë, dhe ti nga Zagoria me jem burur, di shumë, më thua, e. O, di që që ka me tenë, se o, në të regonë një me qafshë. Ha, ta bi. E kisha sytë mbytë. Ha, të regonë. E në shtemë në Shqipële. E me anë, e me qafshë. E me qesh kjo turma të janë populore. Po me vjen det, me të them po kjo. Po populore janë, me si ke bërë tia, ne pa të kujtojt në një, po të them. E me anë, e me qafshë. Po shërë që prish dë njaja, kur dolen, ule. E me e, të shkile me qafshë, ne. E me kjero, nuk. E me e. O shërë këtë që prish dë njaja, kur dolen cicat me maja. E, anë, e me qafshë. Me maja, por si gjemi, që si kap do të asë dëmi. E, shkale, vazhdojnë të tutje kjo. Qege kuqe moj majoshe, kur të desh një apces më thosh një. E, lere të në tjo ti, dhimo, lere se nga qore ndjenja. E, ku qore ndjenja, lere se i ka të buke. Shumë falemin dirit që përdi muat shumë. Se nuk jam në këto, një alafosu me këtë tani, se unë do iki. Jo kërkoj një gjë. A të bashkojmë edhe unë me shëqërin tuaj, pa jo bezdisur, kuptohet, pa jo bezdisur. Të kash, ja, je pigishtin të të maridorë, ri me këte nashiti, se unë kam punë, kam gjellë gjasë, jam në atonë, unë jam po e këtë në gjuarat të këngën e kunadhes. Doli kunadhja nga pili kunadho, do gji bloj i djenë mërinë, kunadho, kunadhe në kishin zilije, kunadho, kunadhe me shtatë lëkurë, nuk të shtiu në dorë kurë. Ua, sa të vërë. Sepse ishe zemërgurë. Ua, bravo në. Atrote, kjo është për Lenicën, Lenicën. Eshtë për mua kjo. Të gjo tani, ja, kjo është kështu tani, më vjenë keqë se unë e kam këtu. Lenicë, moj zonjë grua, të ndiqa krua më krua, veç të ti gjoja shërimë, doja ujë në burimë. E jo, shë në ata unë, këtë bërje krua më krua, mërë e me shë për jo, vëlla, fosu me këta ti, shë, e me shë kërë në të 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 dhe ky behu atë natë, thiri zonjës atë për darkë, thiri tetë, për nëzori shtatë. Më i ka dëna qafë gjatë, shtë dha behu atë natë. Më dha behu atë natë, tre Napoleona të lartë. Më ke një u faqero gozi, rambi sisa dhe bisosë. Po, hanën, ty e s'ni më mirë, unë akoma jam e më tijë, shumë të bugre. Kam qenë pedagoge në lice, të ka thash. Si të thonë emrinë? Unë Gjevovicë, më thonë. Ashtu, ha? Gjevovicë. Për atë punë, më mbani nati, më mbani akoma edhe takati. O po japë si prushi, japë si zjari, ngratë të vdekurën nga dhari. E, bardjet vërtet janë të bukura se për takati. E, të të qiras me një kolore. Kolore, thank you so much. Oh, it's my pleasure, it's my pleasure. E në përbim indje të këtë ata që mundësojnë, realizojnë mbërtesin të spektakl, të show humori për e vitesh dhe vitesh,
por në mënyrë speciale të veçantë një falënderim shkon për perandorinë e biznesit shqiptar Agna Group. Me brendet e saj, Birra Elbar, birr për miq të vërtet. Çdo gjë shkon mirë kur ke shok për kok. Birra Elbar. Sepse përveç të tjerave jemi në një sezon ku më shumë se kur konsumohet Birra Elbar dhe ku më bukur se sa ta ndash me miq. Sepse është birra për miq të vërtet. Dhe ne jemi edhe në prag të mbylljes së këtij sezoni dhe në kohën që po diskutonim me stafin për festën e bukur për mbylljen e ku ka më bukur i thashë se sa do mblidhemi, do bëjmë një gëzuar të gjithë me birrën Elbar, sepse është birra për miq të vërtet. Uj Glina, një jetë me ju. Dhe makaronat mizme, makaronat më të shishme në çdo tavolinë të familjes shqiptare janë dobësia ime. Faleminderit Agna Group që mbështet Alpazar. Dhe natyrisht dhe një mik i ynit që na ka shoqëruar gjatë këtij sezoni, sepse vërtet ne kemi pasionin, dashurinë, por duhet jemi gjithmonë vital, me energji. Secili nga ne ka energjin, autosugestionin, por me një mik të tillë që të çon më tej me energjinë e vet si pija energjike 82 Loaded with Energy që vjen direkt nga Holanda, Goni. Ka më bukur të ndajmë energjinë bashkë? Jo. Gëzuar. Gëzuar. Shumë avilja. Shef, të të puth thjerë se s'ka puthur pas gjithi. Asa s'tim. E më lërë, ta shumë. Të lërë, e më mos fa prisht tani. Bo, bo në shdo të shetë të kokë i shqitore. E më bolë, vili, ta shumë. Bolë, se ta shumë. Jeti që si kam shef servilisë. E di, po u servil. A ma fitore si kjo shef nuk ka parë, do me thënë, asë Balkani, asë Balkan, asë Evropa s'ka parë. Kemi korur një fitore, do me thënë. Kemi korur një fitore që shtu të them. Qërë thua ti? Qërë thua ti? Me qa kemi korru në shefi? Në të kombaj. Êshtë mënyrë të thani me një rante. A, thashtë së dhja kjera. Po kush ka para irë nga bjondet me shef që të qikojmë neve të lute me shef? Me qare kemi korru. Jo po me drapër e kosore. Fitore. Bili. Urdhe. Po, jo. Bili. Urdhe. Ti e di që e kisha premtuar që me të këthyre nga Islanda do filloj një tur në Shqipëri, kështu po tur falenderimi. Edhe të shpërthej festa, Vili. Edhe nga Shkodra do filloj. Mëne do të apëjmë dasë. Ua, kush do martohet shefi se do i këti pres në nësës lule. Po së të casit. Po shefi do të këthej në fest të marë, më unë i thash do të apëjmë dasë me boj, pa e ullu. Po ullu me dele, kush me vesh ullu. Po shprej nga pjondet me shef, shpet, ti thres. Fili, shefi. Kush e tje? Pa i me ke kësë parti socialiste vite, përbara. Si po njështë, si njështë. Po njëke. Hajde, mjë, futu mjë. Qik për shpet, es për shpet. Ha, si dukeni? Mirë. Ta bëjmë atë dasmën e madhe, atë festën e madhe, kam premtuar. Sigurisht. Edhe nga Shkodra ta filloj. Po, po. Shkodra, bukur. Më thoni, po, më flisni, po. Shko si rinë, ore, si kur e bëgta fitore, në bëri shefi, ore, se po t'ishte për ju o pingën e sheros, do bërë. Qa thua, ma qa thua? Qa e në pingat e sheros, më shefi, se si kuptoj të? O pingat e sheros, o. O pingat e shero është mënyrë të foljuri. Nuk t'jo breziri këto. E unë me si Gjaferi si mi. Kurdo. E me unë Gjaferi, kështë Gjaferi ma? Kështë Gjaferi? Po kështë mi dhe ma? Bravo. Ja, e me zhe gjithë malë fanë. Shë këtë një? Bëllet ashtë. Ti që me ka? Po përshome, përshot. Bëllet se janë këta po të them. Bëllet këtë po të them. A Shkodra, më fol pak për programin të lutë. Si fillim, faleminderit shumë që ma besuat mua Bashkinë e Shkodrës. Faleminderit për mbështetjen që më dhatë mua. Unë sigurisht me njëherë kam njësur me programin, i cili është restaurimi i Kalas Rozafës, dhe jetë pastrimi liqenit Shkodrës, sigurisht edhe ndërtimi urës bunës. Deri më këto ti, deri më këto ti, këto do t'i bëj unë, arës, do t'i bëj shti. Po këto që t'ka zënun, ti po i bëzi për vete. Dilë më në temë që do përni me festën, po të... Më për festën, po themi, si a shë organizuar. Në regu, jo, edhe festën e kemi marë për si për të bëjmë një në fest madhështore, në fillse gjë e parë që ne do bëjmë është që ju do ju presin që në hyrjet Lezhës. Do jetë një pritje madhështore nga qindra dhe mijëra
vajza dhe djemë të rinj. Shumë mirë. Dhe ajo do të jetë dhe autokolona që do t'ju shoqëroj juve deri në ardhjen në Shkodër. Tit më djash, tit djash. Tit më djash, mos. Çfarë do ai mobili po mam? Pa ju bëri atë tallavan atje para mbrapa. Sa duhet neve para mbrapa? Neve për para tani, ata nga mbrapa dhe mbaroj papetit. Po. Po thoshe që? Po, do ta godas po marrdi prapë. Do të më falësh. Le skaj. Fillimisht ne do ta nisim siç e thash dhe me këngën që është ti më je si një gonxhe, të kujtohet ti më je si një gonxhe e bukur në dir. Po po, tjetër po. Fantastike. Pastaj do jetë, nëse e ke parasysh, ala emrin sta kam xan. Ë? Është pastaj kjo kënga tjetër Jare të dumori të du, që do këndohen, shikoj, këto do këndohen nga këngëtarët MNZ të Shkodrës. Sigurisht nga ato të rinj që janë më me peshë dhe më me vlerë, kupton apo jo? Luizi. Po Luizi do. Do këndoj Luizi patjetër. Sigurisht. Do këndoj Luizi. Madje ai ka një këngë posaçërisht për ju. Karafilat që ka Shkodrë. Oh. Ha? Ata më ata si ke ndje. Do ndje, po sigurisht. Po sigurisht më se ata e ka bër, i ka bër shokët e mi Pandi me Adilën se i ktheva në Shkodranë më dha. Abila kompozitori? Po po, në Shkodran. Çka ke ba? Bravo. Si ke ken? Bravo, bravo. Ti bana, i bana të tanë Shkodran. Se kur je Shkodran, tanë i banë. Ka dhe, më falë, se më dola nga tema, do më falë një koleg. Dhe në fund, do të ambyulli me këngën Bishta Lecat Palë Palë. Bishta Lecat Palë Palë. O të mi e ue. Qarë, ku shkëndojmë? Unë shef. Ti po këndojmë? Të kam quar kërëtër bashkje, jo këngëtarë të jërë, t'i gjatë. Se po të ishë për këngëtarë, të drejton e bashkje, isha marë kastriotë që e ka tushën. E këndojmë, këta. Këshik, po drejtë, të mblidhe njërës ati kam. Sa i thash që të vite Luizi? Qëllot, qërë për këshuar? Po si zonë për Luizit, po të zonë për shefin, po? Jo, jo, po. Si zonë për shefin, po? Nuk e thash Kastile. Dhe po të mere i vesh, të të më t'i themu që do vi shefi, më bjute të Shkodra. Që këtë zonë? E, bjute të mbjute që... Pardon? Andaj, ka halë kisha. Në regullë. Tërmet. Tërmet! Nga me ti, tele. Po flasë me tërmet. Në, së në ngrimi gjaku në shëfsemi me trauma. Ore, tërmet. Po... Viti përbërë, viti përbërë, viti përbërë, viti përbërë. Qarë dojë, më vini, po foli më qarë dojë? Ti që, dhe shtetojnë lek i dhashët. Qarë lek? Dhe dhashët. Dhe që? Ja, mi troj që leket forë, shuën se si mu përtrojnë dojë. E, mirë, thëjtë, të japim leket, nuk të mbetet njëri borshtë, hajtë. Ore, tërmet. Po tërmet e verë dhe dërëzi. Tërmet original o shefi jo artificial, du të mësumë 85% të nësha zënën o vla. Edhe në lem dhe hakun e e malia, e di gjono? Po? Lem dhe hakun e e malia. E, po me malia, e ma... Malia... Se marë... Ha, masat që ke marë, më thuaj të ashtë. Ta një komandante kemi bërë edhe programin tonë. Në fillim du të anisi me këngën e Goliku që ka bërë për ty, komandana mori mali. E ka qarë farat këngën. Pastaj do nisi me këngën Përmi të Pelenë. Pastaj koka në Stambo dhe trupin janin, pastaj do futet prap Goliku, komandant. Pastaj, kjo është vetëm për hapje, në? Se ka dhe për mbyllën pastaj. Përë, viti për përë, viti përë. Kanë zore si të? Masë harajti. Da kanë shojnë. Po. Shif, të vete i vrapë të bëjtë të anonsin e rëdha 2 sekundë. E ma ullë. Po? Dërsa me këngën e fundi do komandan për mbylljen, do këndoj prap Goliku me këngën Rof sa moshe kësaj toke. E ka qarë fara do komandan. E, Rof sa moshe? E ka qarë, po. Kemi pasaj prap të 7-at, kemi të 20-at, kemi pjesë prap komandan. Gjon? E, brava sa moshen! Po faqë? Ja më ndëmbaroj mu. Po faqë? Ja se da ju peshkopisht. Po faqë? Peshkopia, ha? Ha? Shef njëre para të falinderoj. Se mos kishe thonë të ua honkësha zemrat femrave në gocave dibrones dhe kisha maras një votë. Ashtu është. Falim derit. Programin i kemi shpallos. Ta e si fillim dhe fillim me kongën Uaj Zogë je lek me vija. Me zogë edhe këta. Konga e ditë është kalma cigaren pastaj ta kalzëj. Qa ma? O shefi, si të pëndoj me këto kusë në jo cigarja? Nja me thotë për titullin e kengë. A, titullin e mirë. Po shomë, oj dele për shomë. Konga tret dhe jetë o e fusha korabit.
Po ti, ti qarë në di, një randa di këtu tine. Po korabi është malë, o qëne kjo fushë korabi të? Fusha në malë, mërë. Ti fusha në malë? Fusha në korabi të malë. I gjo, mësja bëj këto për se kemi dhe shefi këtu, ka që po të them se... Vazhdo, vazhdo me të ti. E drëgë, e drëgë. Masa me, kemi kongën, nak me më pushkë në përkulla, kjo o super kongë së t'ingrejt qimët për pjetë. Kjo vërtet të angrejt dhe ashtë pirë kini beret ja ngrejt qimët për pjetë, bravo i qoftë. Arifi, Arifi, Arif Vladi a ju. A, po, po. Vënë si qipojnë, do këndoj a ju. Pa tjetër. E, ka mi. Ka dalë pension. E, ka mi, ka mi. Pasa ne, për të mbyllje, kemi kongën si orë në himni Dim Bramve, hajre Dim Pasha. E, që vjen nga jo gryka. Po, po, po. Hajre Dim Pasha. Bravo, bravo. Dasëm të fort një vërë, he? Dasëm. Dhe gjotë ashi. Po. Në i plaj, aty, afrë qytetit e tjetë. Po, po. Do marrin lopata të terën, do hapim gropa dhe do mbjellim limona, mandarina, portokaj. Portokaj, kajsi. O, shef, se këne o malë, e kupto. Po. Ta bëjmë kumla në molla se nuk rritin ato, jësë shka... Po, po, shopë. Të sotri linja do mbile limonja dhe nuk mbile limona do mbile. Do dalin atë portokalla. Në majtë mali do dalin. Pa tjetër. E di shefi atë punë. Dhe brenda një muaj do dalin. Bravo. Edhe festa nuk dua që të ndërpritet në asnjë moment. Dasëm shefi. Atmosfera të jetë deri në zgjedhjet e 2025-s. Këngë, valle, më thetë thash. Dakord? Hajde, miru pafshë. Miru pafshë, komandant. Sukses. Shef. Kamo vini. Pafshë, shef. Dijo shef, se e ke pap zgjedhje do bëjmë tash. Bëj zgjedhje ti fito. Bëj zgjedhje ti fito. Lere tash nuk u mërzitë me këtë punë. Kam një propozim. Ah, çao. Ke menduar domethënë të gjithë socialistët, demokratët, sakatosur, palistët, legalistët, këta patronazhistët, pyes lëpirësit. E nëse çao. Të bëheni mbret i Shqipërisë. Po, ti mbret. O vili tash. Deri tani po të zejm kam. Po sho. Po zasun. Po shoh për këtë babet. Po bësh bret. Para babet. E mom na bil. Erë tash ide, jam gata hoj të bëj fresk ty tash. Nuk jam gata aty ra. O bil. Ja pjetë personi. Da kurse më nga pikar. Bilgon. Çove. Kuro respekt. Shpejt po ti. Sa na ka fshoj Biondi maskaraj. Me petadin, me petadin. Sile këtu, më sile këtu, sile këtu. Po sile këtu se ta qava gojnë, sile këtu. Po që e me? Shef. Qollu që më ke. Vja mirë, vja mirë. E një pasurë në vërë. E një darë, se një. Ja, kef. Kështë për femra, ma vili. Qa kërë? Kjo është për femra, shef. Po sa ti gjenim gurë, do me dhe në bajni si provizore. Këte, edhe, po të në këmë pasit, edhe, po fa... Do vi pa tjetër, do vi pa tjetër. Dhe në bajnë që kështë bilin. Shef, do të bëni mbret, kam se nun, Damjani, Pandi, Jurikim, Pajteni, e kështë merat. Bili. Kur do shi? E qa do vi unë të ashtë si mbret në ndryshim nga kisha kreministër? Po qërë do bërë, do... Do talësh bëthën ose që ke talur dhe tani. Një pjesë atë është dhe në nëmi do merë, brë ande, yshë këte. Po të një mbret me shi. Ushurira tona, dy vajzat të cilat të ndërojnë një jetë shumë të bukur. Ëndra e tyre ishte të vinin Tiranë, por nuk kanë funë ëndrat edhe dëshirat. Ato së fundmi mendojnë edhe kanë shumë dëshirë që të prekin ëndrën e Amerikës, të jetojnë dhe të shkojnë në Amerikë. Por, kush do t'ja plotësoj vallë këtë ëndër, këtë dëshirë të madhe? E ndjekim tani. Ushurirat! Alo! Alo! Heme! Pa heme, ku jeti mëj, se s'fë të qofë mëj? Si me ku jam, për të që lokale me që të thash ku jam? Po të që lokale jam dhe ulme, po s'fë të qofë, ku je? Ku je me ku jeti, më të rego mua ku je? E u, ja ku që hadë, më hadë, hadë, hadë. Po ti me qene? Hadë me ullu! Që është jeni? Mirë, si jeni jo. Që është Bajamja? Që është Sefedini. Sefedini, që shjeni ju Sefedini? Mirë, mirë.
mirë ja kështu me punë me gjëra këtu në Tiranë edhe po. Qysh dashuria jetës time? Qyshme. Qyshme dashuria jetës time? E me dashuria jetës time. Po ky ka moshën e luftarit më i hëj. Edhe do ta marr luftarin telefon ti sem luftar në vesh time. Tëri tu është luftarit timet. Sem luftarit ti thot më luftarit ti prandë për Tiranë. Pusho. Pusho nëse të erdhat ti ç'të bëj apo jo. Ç'të dëgjoj një, dëgjoj. Pusho, pusho. Una këtu dëgjoj një çka ka për të thënë. Pastaj llafosti me dëgjoj se është super njeri. Erë zoti, çish e kishit emrin? Safedin? Safedin. Si e fedi? Po e mirë me trajtë. Po shë, se të thalash me plam ty. Zoti Safedin, po çish jeni, çish e kaloni, çish e kaloni kohen? Mirë. Mirë, a? Midis fshatit pothuajse dhe Amerikës. Në weekend vide në Tiranë nga njëherë dukem kështu. Fshat Amerikë. A shë. Andre kam tjetoj një në fshat. E andre kjetë të tavër, vjës një aty ti nga fshat i erë, dhe moj dreq. Se në lamirove, në naturbrove këtu me së tërve, me gjiste. Pusho, me pusho, letë bëjmë që kuapit. Paske andre fshatin. Andre me kam. Për mirë, për zoti Safedin. Për që shë njohet me melon? A, melën e kam si shpirt. E si shpirt? Unë shkonja shpesh në dyqani, ku ishte si manikine punësuar kjo. Manikin? Manikin. Se më duheshin të sa kostume, se unë u thoi njerë në dy javë në Amerike dhe më duhe ishdo e rë kostumiri. Aty u njojtëm dhe... A shua? Shpirti vogën. Në Amerike? Në Amerike. Për, që ishtë dëshkoni në Amerike? Sigurisht që dëshkojë, ta marrë shpirti në vogën me... Kë shpirtëri? Andre, kam t'i kënjë në Amerike. Do i kështu në Amerike? Leskoviku, një perlë. Leskoviku, në kërë kërë e Leskoviku me bolë. Për shame, ku me vështë, se në që shko është qatë më. Eshtë qatë më qyshë është të patosë jotë më. Ka qërë nejë miftarit jo t'i me, s'ka të vështë njerë. Do t'marë miftarin, fajtë të sëmë miftarin, mërë vesh apo jo. Më me be mua nga këto gjera se le koshin e namit. Po Kiçkova, perlë Kiçkova. A shu e? Për mirë, që është do i këni në Amerikë, këri dokumenta, gjera këshu për të shkurë ndi? Unë jam qytetar amerikane, kam arë e lë deda, se kam qenë ushtarë, po kam qenë ushtarë atë. Për mirë, shumë bukur, ushtarë ndi, mirë fari me melo, po ku e gjete me melo këte? Ja, djene të qani, e shqipoja të një, ku e gjete? Ose me, po nga të vërvis nga të dibijem ne për në Amerikë, nga të dibijem? Aeroport i prejnja, si të me zemë. Qarë duhet, i vësë kam qene e në prejnja, e ndëre kam. Mirë, me që të shkosht dhe i prejnjës time, me që të shkosht ti? Me vizme, me që lujk. Që me vizme, se duhet të marrë është kartë në identitetit t'i kështë në Amerikë, me, nuk i këndot me vizë. Qarë duhet ti? Kemi berë bashkimin, e kam unë dokumentat. A që pa kur e betë bashkimin? E berë. U bëfë shilemë, shtë i edhe të të hajtë për mishë. Qepe me qepe di, atregon ti, luftarin ti, bëllë gojnë aty. O zemre, unë kam këte qupë në gjagjajt, luftarin me biftarin kësa jam vlezër. Kene një vla për këteti? Ashtu. Një vla për këtese. E po pati një vla, unë për hatër të melo, se për vetën time, po e kam si amanet. E kam atë vla në masë në Chicago. Qa që e në Chicago? Unë kam qef shumë Londrën me thje drejnën, po edhe në Chicago. Po qepe me qërështë qepe. Gjashtë e gjashtë vjetë, ama... Gjashtë e E po mirë, po që e be, mo bjedi vëjtën, ma qoja një nga... Unë kam qef në Londër, po dhe po që e në Chicago nuk ka shu, nuk be lo. Andre kam njerë Londërën, andre. Po, sa Chicago me të këfak Londërën. Me mishra bërëlem, ku të vesh t'i ka mbra pa do vijuvne, nuk be lo. Mëj, mua s'ta marri vesh tërë fshatë se t'na perpiu theoru pastaj. Ik me ik në bëvoma, me t'i kinë në Ameriku, me pastaj, më bëvoma, më t'i kinë në Ameriku. Qështë të bëvon, më? Ik me dik. Qështë të bëvon, me t'u bëvon, me t'fajnë, është martur që është fijur, ka shkur në Amerik me babajn e vete, mosh luftarit, mosh në mëftarit, ta marri vesh luftarit me mëftarit në ben gropin e më navarotim them. Po qarë të bëjmë, të shkoja ti në levat më halë qënd? Jo me jo, jak pusin të dyam në Amerika. Do bej super histori, moj, do thoshin erdi Melua në Tiran, për një javë u martua vetë, martoj dhe bajamen me qare. Për një gjeqit vjeqari që në martur me kope, unë nuk e desh një ashu, se për me që qenë ka puna këshu, e bem këshu së qysh është mua beti tani. Ju, zëti, sa fedin? Sa fedin me? Që fedin?
fysh, kur do niseni që të bëjmë gati valizhjet të këto gjëra? Ja, sa më shpejt më mirë. A shue? Andre, ka t'i kjo njërë në Amerikë. Andre, kjo t'i e po. Po, me qërë do i kim nga do t'i bëjmë? Me qërë do i kim në Amerikë ne? E pëse ju mbush mendja për vlantë? Po, a shup për melon, se nuk e le do t'melon vetën, se ka mamanjet. E po, u bërë. Mamanjetën, a shumë kanë vdekur unë mamanjetën. U shembe se këshu i fërë. Mjullëm se do të rrugë o jetër. Pastesër, presim biletat edhe, na shofë të rrugë e mbarë. Me qërë do ikim? Me qërë do ikim, me qërë do ikim. Ha, me qërë do ikim. Ha, me qërë do ikim. Mos i jep vetën ka qume, mos i jep vetën ka qume. Do ikim me ujith majkar. Qështë nga të salatet shtrejnë të atyre zemre? Për e dy veta jemi? Në më kërë. Ma kërë me kërë, ma kërë i të në jërë ma. Ja gëzuar të apërë. O nuk betaj mua betje thua tja, jo. Shne, unë të ashtë në këtë moshë, qarë të marë grua që të mja për ilacet? Po qala, fosë, po i... Thori jo të ashtë grua e atë të regulon e kulibrat me ndorë. Mere me përparësi, shikoj me përparësi këtë, dygjohë të ashtë, dygjohë të partë. Po taku asë betë, lafaj mua betë, po i këtë ashtë, i këtë jam ratë, këshu një kupra ki, një serenatë me kitarë, qarë. Pas ka më shumë të ndjek atë rrugëve. Po lero se më ke mua pra në ti pra të punë, më ke ndim mua çdo ti o dërbarti, us të le vetë as njëra të... Ore ta... Kalla fosë me të... Jo, ta ku jo zbet la fa. Pa ta shi nuk është makinë që u lodha unë dhe të thema dhe ngije qikëtita. Po qalla fosë me zë qiri. Qalla fosë. Gjo atë të do të disis një gjo njësha kokë shkem. E, ta shi adë gëzuar. O, dhe peli që po kalon orë të mbite në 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 Mirë? Mirë. Ju bezdis? U, po, po. Ja. A mund të ulem dhe unë me ju? Lëvise. Më falë. Urdra. Oh, faleminderit, jeni shumë gentil. Dhe gjo të ashi. Gentil. Ta kemi shumë abetin. Unë sa për djeni që e Spartak, që t'jemi të qartë. Nuk më thonë gentil jo. Emrin mua. E pa në kuptimin që... Jo, shumë e fjallë të më dha nga këto oh. Popullore të... Sala posti, po, jo më... O, kur i ledzoja të pëso jeri në satë motre, e linja pa mendë më. Po, di, di, po me përzia mora mendje në sajmë. Mm, vërtet? Do të tretem. Do venitem. Si kanë dili kur s'ka vaj. A dhe lu, do të bëhë. Kur të shkëllë. Dhe më sajmë. Po, po, si jam unë? Ua, Spartak, sa romantik që jeni. Po, ti si jam unë? Sa poezi e bukur që ishte kjo. E, ua, sa më bukur. Qarë bën ti ma? Qarë për të rovit të shmua ti ma e në dromaqë ma për shbyth kashtinë? Qa la fos ti? E? Ta shi të vish në shpi, ta shi të vish të thash, për një minut aty. Fejta. Ta shi. Ti zi që ri, po të duash të rish. Jo, me jo, erda unë të që ka morën e gjumit. Ishim një bisede. Në bisore të. Erda të që. Ashtu e, kështu e. Ere, që një marë. Zotja dhem. Ha? Si jeni? Me mojke? Po, urdhro. Ajde të për një kafe bashkë. Si shkove mi andar ma që je? Mirë, mirë. Si je? Mirë. Aje mirë. Mirë, shumë mirë. Mirë. Do ulesh? Jo, jo, dhe hiki se s'kum kapa, qish bëjmë të si je? Mirë, ja, mirë, mirë, ja. Por i dhe unë për një kafe këtu, po ulluni, ulluni, po doni. Jo, jo, nuk kum kapa, kishe gjë, a kotë më there. Jo, me kotë, kotë, të për një kafe. Po që ish ka të hajnë e ti, se të hajnë në jemi të vjetër, të hajnë jemi qek e ti. Ne të hajnë vetëm kallën e pardhë, kemi, s'kimi ma gjithë. A, oh, man, dhe t'ja dhe mos të shpif me të fjallë. E, të shpif të ja. Mm. Gjëta e disi e puna, ti askesi shtë e kohën e kusht ka lëje, jë t'i ullesh në tavëllinë, jë t'i ullesh në brehën, mund vish t'ullesh në këunë për problemi ose. Ajde me o papshim. Në shpife. Shpife, ara ku drejtë në shpife. O, aaj! E një maki! Mashkulli më i bukur i palatë. Ti kujtove timi. Jo, që është ka më vizhë të të? Që? Jo, që kemë dorë. E shikon si shka dhe elektricisiti? Po. Po jo, mi jo. Nuk është të mamë. Po qërë është? Isha në takim për të bërë njëri famshëm. Aha. Je di që unë do bëjmë njëri madh. Papa, di këtë që? E shikon këtë? Aha. Që të kesh sukses në jetë, duhet të ngjishë skadet një nga një.
Dhe bajta bleva shkar. Sa i zgjuar që i jem. Të tëftoj të pini një kafe? Po, po, po. Hajde, ulu Maki. Maki, këtu naj. Qa këmëre që jemi, Maki. A më visho, si e ti, mirë. Dhe gjo, apo të ke bërë një trup. E, këtë një jashtë. Qopit, më tuaj, qopit, kafe, qopit. Jo, jo, nuk dua, unë faktikisht piva shumë moj, se isha dhe në palestër. Palestër. Nuk po pjeta si gjë tani. Më përken, që meresh me sport, më përken. Po, merem, faktikisht. Dhe gjo, Maki, je dërë fëmre. Ja, je dërë fëmre, më të pjetë. Tani, po qatë të bëjun të jo, visho. Qa të bëjun ty tani, një i buku që është tu në palatë, është i zonë. O, tani naj, po se mos më themu ati, e ja visho dhe nuk të erda në një hërë. E, përshë, një zëmi, një zëtë më thuaq. E, u, këshu bëni ju, këshu bëni ju. Këtu në palatë gjithë burat kam fri nga gratë, shi, mos jafë. Tu, ami, me pëm nga të rënë ti. Pa, më pa, ti të shi. O, të të pi një pjetë unë ti, e një visho ma në gjukur. O, pjerdu nga bol, jami. Vërtetë? Që pjerdu, jami? Nuk pjerdu. E, di sjerë të dojë unë bolet. Sjerë, ma thuaj pak. O, që thua? E, o, jam aqë i mëngjur, së më kuptonë kura, jo. Ashtu, a? Ajë nuk e di që unë tave. E, e ka ri mëngjurin time, bolja, du të ajë 5 kazani me fasule, ushtrije, kuptonë që të marim mua. O, visho, në fakt, nuk duhet të martohem, që shë vërtet. O, së martohemi, që do të martohet që mi? O, duhet të bëj një fëmi. Fëmi? Më këta bëj, ha, më thuajti me këta bëj. Ti themi, ti me këta pësh mi? Po, me këta bëj. Ej, Maki, që do të siri këtu mi, po me mua mi. Po, ku të lëbë, ajo balje. Maki, me mua, po të bësh me mua, po bësh një bilko djallë. U, të ka për mjëllë, ha? Mjëllë do për taj fëmija. U, idhë, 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 idhë. Ku të lë balja ty palere të shqe? Dhe balja mi, ej. Ku të lë balja ty, ajo. Unë bolen, erë të dojë kështu mi. Dhe gjelozë e mare për mua. Se? Po se i të ndarë dhe poshtu nga padhati kë, vishu ashtë si Luizi. Në fakt ashtu je, visho, që se vërteta. E shikoni? Je, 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 je. Ta një që fute me të Big Bardi treshi. Ua, që të futesht e biku t'i visho? O, fute, ma kanë shkrojtur. Jam bëri pan, i thamë shëm pa fiduar Big Bardi i treshi. Ua, po balja, balja. Kësa të mja, ovej. Ua, ha, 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 Bolja, bolja. Më të hejëm dash në jërë, veshë, ha? Bole. Si fej, du në peskazen me gresh me u bë i zgjithë fatej, ha? Ja, që ka? Dhe bësh fëmëj ti me të shëtë maqin, ha? Po. Pa ti e mbit e të bë me mua, dhe bësh me maqin. Bole. Ha, që shke? Që shke? Dhe gjo. Që re gjenë, u gjenë, vrej këshpoja, vrej gjenat, hec, hec. Bole. Hec, bole. Hec, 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 hec. Nuk që dohet kështu një gjigolo. A, qëpje është për është gresh që e mandirë, vrej kështë për e atash, urgjën! A vash, mi, a vash, e i ki vetë, po më të bërdit, se të regonë munges edukate. Urdo. Që shë kemë që të shkallësim, lujtë menqërtë? Po që e buta dhatë, që kërë kuptonë? Këtë jeshtë që kësesim do të kesh shkatë, një të shkatë dhe nga një, dhe ma të pleva shkatë. O, që kam për të nëzhojtë, unë të ke zëti, kam për të nëzhojtë, Visho, kujtëm se mos të bjën dhe një shko, Visho. Po, po, moj motër, po, po, në nuk kam rëna qëli. Se unë nuk kam qënë kaqë sa i gjanë. Kur unë martova unë që erda në Tiranë, se urdhëra, jo, me mbleseri, jam martua nuk e një afare. Po, erdhën ata që bëna të parje në atje në qaftë të pazarit në Gjirokastër, da atje e pashë burin për erë të parë.
Po kam patur probleme, se kuptohet që unë për herë të parë vjen nuse në Tiranë. Vjen nuse në Tiranë, po unë nuk vjen nga Pylli. Sepse në fshat ne kemi patur me kohë shumë gjëra, edhe shkolle e gjëra në të tëra. E, aman, aman, s'ma thua. Nata e pare martesës, se unë kam qenë e dobot, mas më e, kështë shumë e dobot, kam qenë kështu se. Edhe fukara lëk i mandë ka qenë. Edhe i thanë ata të fisit e vjeri e vjera e, ku e gjete këtë ka këtharën për mua, po unë e rastësisht e dëgjova. E dëgjova dhe më hypi një natë, më hypi një natë se njeri u po të doj bëhet. Ja, unë kam qenë vërtet e dobe, po shiko si jam tani, me punë, me përkushtim, nuk jam në ato unë që jo këto se ha, ato se ha, unë kam dhënë, që më kam dhënë. Ama, me vjerin e kisha më tepiri nati se u bësi grua, e shtynte ajo qelë bësirë, rame të pacin të dy gjamë, po këtë të ta tregoj, se në fund të fundit kështu më të tregoj e si kjerte dhe unë të tregoj. A i shtynte burin tim që rame të paste dhe a i, nda e që do, nda e bërra unë atë vjerin. E thava, thare, thava, u detirua në vitë në pusë duke trejkjur kovën. Niku e trejkjur kovën mbravë. Kurse atë vjerën atë e kisha që e katandisa 20 kile. Iku dhe vajti dhe me të... Ra me të pacin ama të keqen se nuk bet mua bet me ata. Ata të shkuara të razuara. Ja këtu moj ti motra ime, fiqo atënde. E të kuptoj shumë mirë, zonja fiqo. Edhe shumë faleminderit për sinqeritetin tënd të përgjigjes. Kështu jam unë me zëmër në dorë. Nuk kam si disa që na para të thonë këtë, na mbrapa këtu si një kil. Ashtu, po kam edhe një pyetje tjetër, zonja fiqeria. Ma pyetë të bëftë të fiqeria jote. Tani, nisur nga bashkëbisedimi ynë në emisionin tuaj, kaq të bukur, alo fiqo. E kam, alo fiqo, ha. O, zonja fiqo, se nuk e kam baruar pyetjen. Jo, jo, po të them që alo fiqo, hë, quhet emisionin që bëj unë këtu. Ah, po, po, si ka qenë vajzëria juaj? Ah, vajzëria ime, unë kam qenë një qupe shkathët. Në qonë të mamaja të kullosja delet, edhe ishte edhe një tjetër, një djala ty në mahala, edhe a ime dele. Po më kishte shumë qef mua i, po ku dija unë se qishte dashuria. Unë gjithmonë më niste mamaj më thoshte ki kujdes kur bën thërime mos të lesh asë një thërime të bjeri në tokë, se nuk është mirë, është për gjuna. Edhe duke ngrënë unë edhe bashkë me atë faslije që anin atë, më ra një thërime mua më kështu, kuftonë? Kërka unë atë më fjallu, ta i prita të ndimoj unë, se unë u bëra keqë, më i ku thërimja, futi dorën në i, a i futi dorën në shkuqa. E, kam qënë qupe shkatët shumë, që e vogël dilja këndoja në breg të gjamis. Plot këngë, në majtë të pëmës, nga më gjësi darkë, sa më thoshte mama jara me të pas, të shkëta më thoshte një bërësi gjinka, lo fiqo. Po përshdo, po se të kushoja, unë me kam kënduar bukur, nuk e di po të karën veshi ta dhe gjosh në njëra të, e kam kënduar në kooperativ. Qatën e bukur, qatën malor, qatën e dure, mëzë maletën e borë. Me këtë në festivalin e kooperativave zura 3 qmimit të para, të parin, të dytin dhe të tretin. Wow, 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 zonja fiqo e fort pas këni qenë. Po. Po 3 qmimit të para vetëm ti? Po vetëm unë se vetëm unë këndoja, të tjerë dishtin do balë, edhe me klarinet. O, zonja fiqo, pse nuk morët pjesë të gjeniu i madhë? Mu lutën edhe i pandi lachua, mu lutën edhe i... Ardit Gjebreja, këj, Ardit Vila, që e ka këj, po lutën dhe këta, po nuk më përqeo qëmimi. Me aq pak leka, nuk, unë bëjë emisionin time dhe pi kafet e Dauti poshtë pa lekë, që ma jep ma qato. Të kuptoj. Ne, po këngën e kisha zgjedhur të bukur shumë. Ashtu, o zonja fiqo do më lejoni që ta regjistroj? Do të regjistrosh ti këtë, po mos e bëj publike, mbaje për vete. Në regull. Është ajo kënga dua armë e municion, nuk e di po e ke dëgjuar.
në festivale, unë e kam kënduar, je gati të filloj. Gati jam, ja, filloj. Tarararata, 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 unë do. O, zonja Fiqe, po të shishtë kjo? Po shë orkestra, se ka orkestr kjo. Edhe pas ta fillon të rritarja. Duar me municiona, se do shko, e urej dhe u fashizmi do lefto, jam një vajzë shqipëtore, vajzë mali, e kam forcën, e kam zemra. Zita djali, tiri, do uftoj dhe un fashit vino, do lufto. E, të nga bugi, të nga. Më falë se diçkan. Imi. Zuzza, më falë ati më të se një rasur gjë. Imi. Surel, surel, të bëftë mamaja. E zëza kusht ka ka të ndisur kështu? E me, për që fëse për për këtë mshim shën televizor? Kështu të vërtë, mama, e që e rëndë një ofti kamu në koki, rëmë. Për jë për kështu, o bine, zëza, po t'je për... Për një që kuj të bëftë mamaja, po me ki e raur të bëftë mamaja. Të rau ajo shtriga, ajo qëllëmësira. Jemi, mami, e këku dënda, jemi më rafë mu. Po kusht të bëri kështu? Qeni saj, mëme. Qeni? Kishtë i qeni pitë bërë. Në shtëpi brënda? Brënda në shpimi. O, zëti madhu prish dë njaja. Balo atë bërë për të leur në oborë. Majnë balo në shtëpi. Kishtë e balo brënda? Qa balo mi pitë bërë, në e kishtë i kokin mi. Qa së kjo pitë bërë? Qenë mi qenë pjatë unë si të kafshënë e slishojnë më. Po, u ka qënë një shke këtu? Qënë mi këtë me, në fekt, filim u mëcum e qenin e, se mërëm i natë për filim, u mëcum në, u bëm shok. Beste, e të fleja unë me këtë. Me atë, po. Thashë unë të flim, se në të bashkë, e të flim kushin, se këshu flim, për e, një dhe bashkë, u këzëve shumë, më mi ka me vrap të krevati. Unë u shtrive të mi thënë u bërë në gati, këpëtë di, kur erdi kjo me qenin? Me qenin me vetë? Pe kise? Po budalotka e do flite me ty, apo do flite me qenin? Jo, dhe qeni fleme mu, si qeni fleme ty, thesh, po, se të flit qeni me ne, po, au, thesh, nuk flet do të këshur, si qenit? Po, pëse qeni kuptor, a budalotka e ti, se të bende qeni atë këhamë, hamë si punë në këndë. E kuptoj, se e kuptoj, për ne pë nuk për letë të prekja unë dhe më më shifte me i notë që... Qënë? Qënë ngopë një pëllëm ti? Qënë të ngopëshem i mëme që të ngopëshem... Indërë për jashtë pësi mëme të mirë edhe për shëqeni. Bravo, e shikon? Shëqyrë të shufutë e mërëna e mëra në kra. Dhe për letë atoja. Beste më themu e jo, cili ka qenë pozicioni më i vështirë që ke qenë në jemi i femër. A që rronë, mështë më të ndërë. Me që t'ke përblim, ja të rigove unë. Pozicioni më i vështirë. Të trej kokon kështu, se ka më topë. Me i kthej kokin e njëme që ke tërpë. Thash, pozicioni më i vështirë është kur unë jam shtri dhe nuk kam asë një femër afër. Që përti, këshu që ishi dhe ajo, e pëse u pëqeni me nevra, e shtu e qau dire në futë mene, që i si mbëni, mëmi. Po që do të me të këni? Më për kujtej se po i si, më si bëjnë i qëtë keqe, se më kafshoj nuk me lëshon dhe më me vdicja, vdicja. Hivi uj na, jo më lak, jo më bë uj, hivi uj e që si bëni nuk me lëshon. Po jo që bërja, jo duar tharë? Po, dhe uj, pra nuk vinë të kërkojnë tim të këmshiju. Erdi këmshiju 2 metra qënë, mëme. Keqë plëmën e dorës. Sa o futi, sa shpet, shpet, se i kom pa me një mision, gishtin mrapa, gishtin mrapa. Këthejmë, se mu, ku të këthejmë, pa jo më me për të lafët e qeni. Se zëza. E, mëme, me zim ke lëshu qeni, ja i ka me mrapa i lëktu, se të më kishë pa në televizor. O, gomari, mama, se gomari, e pas ke në filimu në atë, se që doje me atë, më mirë në atë kishtë me barë, punë madhe, i mbyllim sëtë. Të të bëje me, e jo që ishte me barë e mërja i, u këthy prapa i. U këthy prapa. E mëri, këtë i bujon. Edhe ti ma të shpëtove të ishte hezu në ura. Ishme të vajetën më smirë një ufësja dreqit. Ai më në me përviti që më shisim këmë për që e feti pesë këmë pesu. E që do bështë tani? Tani, që të bujon?
E, po se unë kam emisioni, se më thot një këtu oficio, a do planuje të martojshë në këtë kohë? E unë të atem për kokën tënde këtu, po të atem surel, që ti ishi këtë kohë asë martojshë akur, asë njëherë. Martesa, lajesh, laj, gatuaje, gjedi burit, ka lezet më mi këtu. Një datë, nërë dhe. Mi, Lutem më se hapë, se të jetë e jam e qeni. Usho, tiri këtu. Më se hapë, më se të thajë qeni dhe ty e më me. Arisa e regullon mamaja. Hape! Hape! Nuk është këtu sureli, s'ka ardhur akoma, qa kërkon? Usho që surenit jam bashkë me qenin. Po të gjoj qeni që po letë, që do qeni me vete? E kam si të kërkoj fali surelit. Qeni të kërkoj falje surelit? Po s'ki nga qen, qen ka qen birqeni. Keqo, atë kafen time, të ma bëq farmak dhe gjove, ashtu që shkame dhe zëmrën. E që shu bëkështu, ajvrar? Po ne vajtë morëm të ratë shkodër, edhe të nga dreth me maliaj, ha? Po që shu bëkështu, o që shu bëkështu si këm të edhis, kur i thonë. Po na me buk e ju me gu. Po torpë, nuk jeni, torpë. Ha, ja kështu. E po nuk thonë kotor, jo. O balo të hëngër të tënja, të keqen e kena brënda. E që faj ka në tazi, faj në ka mu, faj në ka babu a këtu. Po që të desh ato thafshin duart njëra më rëndë, të desh, që nuk e hoqe pashaportizimi na me maliaj e ta bije këto në kurvelesh. Të themu atyre shokve të partijës për të më pjesë. Na të kemi tyre. Na me malijaj. U, pu, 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 pu. Kuje më drek, kuje më drek, na me malijaj. Rafta që ka mërë, ma se të thajmë. Gjove, gjove. A, që që ziu, që që ziu. Po të thajmë shinduar, gjerë mraz. Po që isha i vrarë troqë pashaportizimin nga shteti me malijajt dhe erdhe tunë të pelenë, majtë malëve. Po këmët, po tha këmët, a i vrarë. Ah, i ziur. Punove sa punove minatore, pasaj more malet për dashe, cap me këmor. Ah, i ziur. A bo, po deshet pishkafen qasu këtu, se gjusë më nanej to e mbyll, to i vë zjarin, unë do ja vë shkrepsen, unë do ta djek gjusë më nanej. Ure, e qo? Qe? Po su pas ka bërë mirë ko pa që që u dha, më duket. Se do t'i vë zjarin, zotrote, ha? Po ti e di e vrarë që lokali im është në Sinori ku na e te Pelena dhe me Malia, kështu që gjysmën e lokalit to e djek fare, mor e vesh mora thuaj. Kështu që po të deshet pishkafe që asu këtu. Do t'a djek që. Dhe do t'a djek. E që ke e vrarë, që të ke që t'ka bërë, do t'a djek që. Ka bërë. Gjo këtu, leri romuzet me mua, po ngrewe më bjerit kafe këtu në të Pelena dhe gjove. Po të deshet pishkafe e a këtu me Malia. Gjo këtu ti, shetan. Unë ta di se des, edhe aty nuk qase, more vesh, mora tërë. Reu e më bjerë kafe këtu më të pelenë, thash. Ajde këtur me Maliaj, babo. Por që qo, po që shdoj, vrërë, shdoj që ma zënë në gorëmi Maliajnë, apo do të më rëjnethet. Lëna, mori komandanti më telefondje. E gjithë me tha, po mirë, tha u shejtan. Ne tha morëm të ratë shkodrë, edhe morëm e tropojnë e sa liberishës. Kjo shoret nga dredhin me Maliaj, tha. Ha? Turp, nuk jeni turp, tha. Lëre, babo, lëre se më është mbledhur një lëmë shmu këto në Grikë. I vetë një gzim që kam është që humët junë me Malia i dhe fituam na. E njove, si tha doktori, e morëm me Malia i në eroike. Po mua, mua më thafshi këto duar që vajta e troqa atë pashaportzimin nga shteti me Malia i të. Ha, ha, që që pëse së të ha morë, tja pëse së të ha morë e veshë. Qabë, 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 qabë. Shkeni atë vrarë, shkeni ndarë si dhënë të ditë. Hajde, Bigjo, hajde. Po deshet ulesh ulu. Nga këtej, e anej është e Pelena. Nga këtej, e anej është me Maliaj. Hajde, ulu. A, shumë. Po u... Ulu, Bigjo, ulu. U, erdha këtu. Kaloj një copë ko. E të shikoj ju që merë një me puliti. Pajnë në që. Qa iku, iku. Murë të vesh. Po shombi upi, po shfitoj, fitoj. A të keqë. Po bi gjo.
Kjo që më bëri me Malia e mua u bëftë vëllaj. Kjo që e tradhti, dhe gjonë, dhe gjove, thoi. Po qysha e vrarë, ne morëm të ratë tropojtës të liberishtës. E të vje ta dres pe Malia e aty në fundë. Me në vash, babo, me në vash, mojnë i qalin me Malia e të more vesh. Se u jam i me i tibis që në ashtinaj me Malia e të bëne shtet më vete. Por, po, të venos pofirit, venos doganën atje në kras të rezervuari, e doganën tjetër të venos aty në tepelen. Kalosh ti, babo, aty, jesh tetas me Maliot, nuk jeti, tak, s'kalon do të, ke viz, nuk vullos do të, babo, nuk vullos do të, s'ke viz. Do paguaq, babo qëni, kështu që më ukruajme me Malia, i more vesh, more thuaj se ka doktorin. Ore, po më bëjmë veshët mua, apo po më duket, që po bëni ju? Po flisni ju, apo po pirni? Pirë që tëmë, sa bëgjo, ku halë jo të ku i yni? E ti si e thonë kësaj apo jo? Kësaj thonë hane, shane, hane, bëndët, dhe kështu. Se që a tha, që e mëra veshët? Në në bëgjo të ati. E, ta që i thonë, si edhe që të të uruar e ki, edhe të të helë mosur kafe, e të keqë. Të uqmë sa me ju. Pa tjetër. Për shnetje, zotri, që të mërni? Të mërni, zotri? Një kafe dhe një rakije, i vra. 10.000 lek. 10.000 lek, ki di lekët? Kështë heqë brekët, kështë të vjetë tonë. Lekët, ore, lekët të thomë. Jemi shtetirin ashtinaj, bijo, kemi taksa trejan ashtinaj. Po si... Shë ta, që më kreve e madhe turizmit, jo në... Ure, e qo, e nuk t'ka pjotur babo vlaj ty, sa jeshen me Malia e zotrote, mësove të nëto që, mësove? Nëtoj, jo, e me shmët duhet noti, e. Jo, kotë kështu, thash, me që t'gjova të kubanantin tonë, që ka dhe urdër nga lartë, për me Malia të dështit atë në shoni vjosën. Babo, në gëptoj... Qëki me nati, qëki me demokracinë e vërtet, a? Po, e diti si e bajmë na, e bajmë si mara, ikim e grekun, e mora vesh marrë, po. Po që që, jo, ta që ka para, ta që ka prapa, politika qëka, o e ke, o e ha. Ajte ta që, merja një këngës, po shumë merë një me politikë, që politika është si... Ti mulli, të bluan ty e qke në shpi. Gjohat, hajde të ashtë të angrem, e t'ja marim këngës. Në të keqë. E t'ja marim i qequa, bi gjohë, unë nuk vijë aty, nuk qasëm në me Malijaj. Ko, shko, që tha? T'ja marë qequa, tha. T'ja marë qequa, t'ja marë babua. Babua, sho. Sho, babua. Po që të të bëjt ty që ma me shpirti me të mirë, dë gjove. Se të qe për ty që qo... Kurën e kurës, dëgjove, kurën e kurës. Po edhe ushti bëj bigjo, se të ishte për ty të kisha venosër traunun. Bajte ullë. Dajt, dajt. Gjohë në ashtinaj, dëgjohë. E di që shi thana saj kënge. Qush? Me Malia jë te pelena, një gjak u rjetë në përvena, bushur gjithë zemrat të plotë te pelenas me Maliotë. Me Malia e Pelena, një gjaku e të përvena, bushur gjithë të mëra, do të të Pelene me Maliota. Kesh kjo, ha, piri, ha, ha, asper fmi, asper gje, gje prej gjejes është ti, ki unë dhe e qëpoj ferat me gani unë e be gjetit, apo nuk është gjima i a i e. Ma që, e shë, oh, e hirë, hirë, e hirë. Kesh ndetje. Kesh ndetje, urdo. He. Gjeni zërat dira vela? Jare, Dina Vella është që të qupa e fuatë në puritim, unë jam e Dineja. Ashtu? He, që ka njërë? Ashtu, kam një zërfë unë për tyënë. Që kari? Kam një zërfë për tyënë. Zërfë për muërë? Urdo. Për mua për Dina Vellunë? Për zërët Dina Vellët.
A shu, e? Pa në i vjetë të brela të vjetë? A te se diu në shu, hape vetë, bej që atë duashti. A shu, e? E, mirë, mirë. Në shi, ku te i firmë të ti? A ku ti të firmasën e të keqen, bë? Shkroj e më djemë, kujtë. Tysh. Ajde, me dini, ajde. Dina Vela, shkruaj këtu fut, Dina Vela, Dina Vela Gjepi, është. Dina, Lensa shkruaj do të në shkruaj e vetë Lensa, nuk e kam shumë dhe. Ashtë. Rupovsh. Ajde, mi rupovsh, mi rarq. Ka shë njerë qërë, ka që. Ashtë. Maresi, Dina Vela, Fuat Gjepi. Lotaria Americane dhe dhe 23 njati State of America. Pa qysh? Qysh Americo, sa që? Jeme me dine! Që getë në këtë zarf me, të ka quar ndë njerin dhe një letër dashurie. Se qysh, këshu e ti me dine në ti? Ka ardhur për ty, qo, për ty ka ardhur. Për mua? Për ty me. E me nëmë. E me, mere, na. Me dy nëmë. Na, me na. Ta, kjo. Ke i fituar lotarin. Qishme, qërime, qërime, qërime. Qërë ti vjene. Dina Velja ka fituar lotarin Amerikane. Pitskon ca me se më jam në ndër. Jo me vërtet qërë. Aman, aman, qysh do knatë jesh ti. Op, op, qysh, qysh, qysh. E, oke që nëjt. Do ikesh në Amerikë, do knatësh, do ashë hamburgerën. Qa zdo be me jetë Amerikë, jo do be. Shefë shëqëani, me dhe shefë shëqëani aty të. Të madhë të fare me që s'ka, apo s'ka ca kula ndej që ka marrë televizor. Se mos t'ypën të kulat me s'bje për level s'ajme. Po jo, po jo. Ua, po të qëmë. Po më ne papaj mua t'ypi të kulat. Qyshme? Eme. Do vjetë fuat ime, purime? Eme, i ka të rrë t'i lotaria. Do vjetë ndej me t'yja ime, pa mua me? Eme. Jo me, kur të vdes unë, moj. Pse, s'ka gruaj, nuk ka fëmije. Jo. Me ty ja njerë, më ka mua, unë do vete me atë. Ka mirë me edhe me mua, nga dalë, eshte ajo punë, do vi, do pe edhe fëmija. Jo, kur të vdes unë, ka për të ardhur fuati me ty. Merë veshme. Qëla fosti me? Ja, te që për në vjerë. Aja ti, dolli lotaria për të theme, edhe ti durat, sa? Rike rapi gjelo, se pa taj... Jo, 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 kur të vdes unë. Po do të bej bashkimi familjar me, do të marja aty me vete. Toj pola të vjeti moj, toj, toj, toj. Në pane ka në nëme, asë qytitit moj, toj, toj, toj. Hajtë putën që kërë papa. Këndo, këndo, se ma ke zerim bil-bil, vazhdo, vazhdo. O, qa, kjeri që prisni të dyme, se dhe gjojshit gjerë ma danë. Baba. Apo s'po haja dhe një bilaf të mira dy, kërë në gjë. Këtë kjeri, këta gjerat mira do hash, ma në shi e mbra pa ti. O, qa kema, qa kjeri. Këndore, baba, se ke lindur me këmish. Qa këmishje? Ku ka mbaj këmishje? Nga nashi, e mbrapa nuk dhe quesh me Fuat Gjepi nga Porza. Fuat Gjepi në Amerika. Je që mesur gjeti se... Ma sjeroni që kështë për marrë vjeshën që... Pesat, këllëj! Ka dalë lotaria Amerikanere! Qa su? Këture, na! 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 Ka dalë në fërënje? Po! Këmë e sërënje, këmë ka fitur bingo nëna? Po të vjeva mu në bingo, është më shumë se bingo qëore. Po të gjalli, nuk marrë vjeshën, po. Ska gjaj, jo! E, po, asë unë nuk e mërë shë vjeshë pa ma fajti njerë, qërë betë këtu. Ta shi, një sekonde, shi. Unë pasë kam fituar bingon, po unë s'kam e biletë, që që e fituar bingon nuk? O, papa, po nuk është bingore, është lotaria me... Ta kam hedhur unë vjetë, o, dhe amë për vete, amë për ty. Na dolli të dyve! Po mirë me pëse se o dhe hemë për mua ti, apo? Dolli ti me! Po ti që e rukës me, nga ta dinja unë që të martoshe me baban tim, ti falë që tinja une? A shu? Ishe pardur nuse këtu, baba, në Amerikë do hamë, do pimë, do punoj me vë që... Qëtë mirë ma pas kesh kryur ti, mone? E, ale!
Të përse të jenë fuat Amerikan, jure? Jemi! A shu? Fuat që bëqi? Jo, jemi. Fuat gjemi që shithon anglisht, fuat gjemi, vaj. Po tim gjemën dhe gjemë atje në Amerikë. Pa, për mua që do bëhet o imzot, për mua o imzot. Pa do bëhet fuat Amerikan, jure? Imzot. Nuk kam të edhe, për i kanë ditë. Po, ure përdojnë. Po, që do përët për mua, im zëmë? Dhe i bëjmë bashkim familjarë. Do, do bëjmë bashkim familjarë. Pse do rikë të më parë dhe zune, im zëmë? Gjo në shikë të më, gjo mua në shikë. Ty unë të të letë afi në shpisë, gjo? Më shue. Ti të jesh pronarja shpisë që sëndi të të një, dhe se tari letrat që ne të bëjmë bashkim ty familjarë. Më shue. Edhe 4 djelet, të të japim gjelos. Kysh! Po, se kam ejtuar një gjelon. Të japim gjelos që kur të ben letrat, të me thënë që të vishti bësh bashkim familjar, ti marim lek njëto një, se ashtu kam e ndu një gjelon. Që dhe fërësën? Jeri, po api babi lokal si gjelos në Amerikë. Ma të keqen! Do bëjt pilaf e frasulje. Ja, zgjithëm edhe pilaf. Po, tërë Amerikanë pilafin e fatit. Gjembit, bravo, në mama, do bëjmë i dhe me pisnes. Toja, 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 po, latë, tje. Më këndoj një këngë, më shoj një këngë Amerikanë që mund. Kësh Amerikanë që rinë? Këngë Amerikanë që boj. Të këndoj. Ajte dhe maj fjera keja, e kush ta bje, o e kush ta da. Ajte dhe maj Amerikanë e ja. Këmon, maj fjera keja, e hu bought you this, e hu give you that. Ajte dhe maj fjera keja. Bilje, bilje, nashi. Jo vam në Amerikë njëve. Kusht të nga presë? Bajdeni, po kusht të nga presë? Ne do vema aty, do punojmë, do hamë, do pinë, do bëjmë qefjet Amerikë aty për qefjet. Po ku, që vendi? Te shpia Bartë, baba, Bajdeni, neve aty, oho, nga ka marrë një zonë të një shumë. Ke barë, ja? Je, ka batë që të madhë dhe shumë aty. O, po vjetë të të marrë dhe, në të marrë të gjopë për nënë, ko marrë në 4 djelet me vjetë. Po nuk i merë dëtë sërë. Që që marrë? I marrë me bashkim familjarë. Po që shumë beka bashkimi familjarë me kafshë të rese me luajt e menç? E pa shumë palopën nuk viju në Amerikë. Po ja? E të me lutët, Bajdeni nuk vi. Kem e dinen. Qysh?